Besimtarët e krishterë ortodoks kanë vazhduar ritualin e tyre këtë të diel për ditën e madhe të Pashkëve, në kishën e Apostull Pavlit dhe Shënastit. Të pranishim në këtë festë të madhe përveç qytetarëve, ishin personalitetet të pushtetit vendor, deputetë të forcave të ndryshme politike dhe përfaqësues të shoqatave të ndryshme, të cilët dhanë urimin e tyre duke uruar të gjithë besimtarët ortodoks për më shumë mirësi dhe begati. Ju uroj gjithë besimtarëve dursak, gëzuar këtë ditë madhe. Vërtet Krishti u ngjall, mbarësi, paqe, harmoni në gjithë familjet e tyre. Në ortodoksi, sezoni i Pashkës fillon ditën e Pashkës dhe përfundon me ardhin e ditës së 40, festën e ngritjes.